Rikthehemi në ditar, flasim për politikën e kësaj jave, me nisjen e sesionit të ri parlamentar, por edhe gjithçka që po ndodh në kryesinë e kuvendit, me mbledhjet e komisioneve që edhe për këtë sesion të ri kanë kaluar online, me deputetin e Partisë Socialiste Etienne Xhafaj, ndajmë sot një bisedë. Mirë se vjen. Faleminderit për ftesën. Nuk e di si ka nisur ky sesion për ju zotë Xhafaj, sepse përpara nisjes së sesionit patët edhe një mbledhje dy ditore apo një retreat në Lezhë, duket se porositi keni markë të qarta edhe për sjelljen që do duhet keni në sallën e parlamentit përballë demokratëve, zhurmës, bilbilave, zhurmuesve, tymuesve. Nuk ka patur ndonjë porosi në lidhje me këtë, nuk ka pas ndonjë gjë në këtë drejtim, sepse nuk ka nevojë të ketë. Zgjidhja dhe qasja e deputetëve të majorancës ka qenë gjithmonë ajo që është më logjike. Pra, të përballur me pa logjik shmërinë që e pam edhe dje se si precipiton situatat edhe në komisione që nuk drejtohen nga majoranca, sigurisht që ne do na duhet të bëjmë vetëm gjën logjike që mund të bëhet, të ruajmë qetësinë për para saj. Nuk ka patur mbledhja në Shëngjin, nuk ka qenë fare për në këtë drejtim. Ka qenë sigurisht me atë që është aksioni politik, por jo përballë opozitës, por përballë gjithë votuesve tan, gjithë mbështetësve të Partisë Socialiste dhe gjithë qytetarëve shqiptar, sepse Partia Socialiste është në vitin e 11 të qeverisë dhe duhet të mirë qeverisë dhe të sjellë rezultate për qytetarët. Ky ka qenë objekti dhe objektivi i Por në institucion përballë ata keni opozitën. Çfarë ndodhi dje në mendimin tuaj se që nuk i bë qefi? Nuk e besoj. Unë besoj nga që unë isha në parlament. Ishim një komision, kishim dhe disa takime, po isha një sal aty afer dhe pam vetëm, do më unë personalisht pas vetëm atë që ndodhi në koridore, ndërsa përgatite konferenca shtypit dhe mund të them që ishte një nga gjërat më të shumtuara që ka ndodhë në herë në parlament, po dhe që mund të ndodhi në këtë moment. Dhe që besoj që ishte një akt ekstrem dhune, që të risjell në mendje pse e gjithë kjo fryma e berishizmit, le të themi, vazhdon të mbetet e kjo që në qovë se nuk jeni me ne, jeni armiqtë tanë. Dhe kjo nuk shtrihet vetëm për majorancën, pavarësisht se kush ka qenë kreu majorancës, ka qenë gjithmonë kështu e vërteta, apo jo. Kur ka qenë Indjeri Bashkim Fino kryeministër, Pandeli Majko, edhe Ilir Meta, edhe Ylli Bufi, edhe Fatos Nano, dhe sigurisht edhe kryeministri aktual Edi Rama, ka qenë gjithmonë kjo qasje. Por na rikujtuan 8 janarin e para 2 viteve, sepse janë të gatshëm të kthehen kundër kujtdo, edhe në mënyra po aq të dhunshme sa jo djeshme, që u besoj ishte një turp për parlamentin, jo vetëm për deputetët që